Mars 1945. Ende nuk kishin kaluar as 4 muaj, kur brigadat partizane të Enver Hoxhës kishin hyrë si triumfator në Tiranë dhe në të gjithë qytetet e tjera të Shqipërisë, kur në kinema Kosova të kryeqytetit do të çelte si parin gjyqi special, ku do të gjykoheshin dhe do të dënoheshin armiqt e popullit. Çfarë ishte ky gjyq dhe kush ishin të pandehurit që do vijeshin aty në bankën e të akuzuarit? Ende pa u qliruar mirë Tirana, si pas urdhrave që vinin nga shtabi I korp armatës së parë të ushtrisë nacional qlirimtare, me komandant të përgjithshëm Enver Hoxhën që aso kohë ishte në Berat që ishte I vendosur digurës malit të dajtit, në fshatin Prisk, disa skuadra partizanësh u futën në përlagjet e Tiranës dhe si pas listave që kishin marrë nga komandat e tyre, filluan arrestimet ndaj atyre personave, emrat e të cilve gjendeshin në ato lista. Ish kryeministra, ministra, deputet, prefekt, kryetar bashkish, ushtarak dhe funksionar të tjerë të lartë që kishin shërbyer që nga qeveria e Ismail Qemalit, ajo e monarkisë së mbretit, Zog, e deri tek ajo nën pushtimin gjerman të kryesuar prej Ibrahim Bey Biçakut, do të merreshin nga shtëpit ku banonin dhe me pranga në duar do të dërgoheshin për në zyrat e seksionit të mbrojtjes së popullit, pasi më parë u ishte thënë, do të vini me ne vetëm për një sqarim? Pas 23 ditëve seancash të pandërprera gjyqësore, me dyert të hapura, aty në kinema Kosova, ku përveç atyre që asistonin në sallën e saj, turma të mëdha njerëzish, familjarësh, të afërmish apo thjesht kureshtarësh që e ndiqnin atë në oborin e jashtëm të saj me anë të altoparlantëve që ishin instaluar aty një ditë para fillimit të atij procesi të bujshëm, që ishte pasqyruar edhe në dy gazetat kryesore që dilnin aso kohë. Bashkimin dhe zëri I popullit më 13 prill, kryetari I gjyqit, general. Lejtnant, Koci Xoxe, do të shpallë të dënimet. Ku nga 60 personat e pandehur që u gjykuan aty duke u akuzuar si kriminel lufte, 17 do të dënoheshin me vdekje, me pushkatim, dhe do të ekzekutoheshin vetëm një ditë më vonë diku në verilindje të kryeqytetit, në vendin e quajtur, Kodra e Priftit. Një ndër gjërat që bëri më shumë përshtypje dhe u duk fillimisht krejt dhe pabesueshme për të gjithë ata që ndiqnin me mjaft interes, zhvillimin e seancave gjyqësore të atij procesi të bujshëm. Ishte fakti se në atë listë prej 17 personash që do pushkatoheshin, ishte dhe Bahriu Omari, burri I motrës së komandantit, siç thëritej aso kohë general kolonel Enver Hoxha, që I veshur ushtarak dhe me revolverin në brez, drejtonte edhe mbledhjet e qeverisë si kryeministër I saj. Diplomohet në Stamboll, nën prefekt në Himar dhe drejtori I diellin në Boston. I lindur më 10 shkurt të vitit 1889, Bahri Omaroj do të dërgoj për në Stamboll, ku pasi mbaroj shkollën rushdie do të ndiqte studimet e larta universitare pranë mylkie Shahanes, duke u diplomuar në vitin 1910 në degën e administratës të ati fakulteti në kryeqendrën e perandorisë Osmane. Pas kthimit në Athe, diku aty në vitet 1911-1912, ai do të emërohej për të shërbyer si në punës në administratën shtetërore të krahinës së kurveleshit dhe pas disa kohësh edhe në detyrën e nënprefektit të Himarës. Pas disa vite pune në atë funksion zyrtar, diku aty nga fillimi I vitit 1914, kur kishte filluar edhe lufta balkanike, në vorbullën e së cilës ishte përfshirë dhe Shqipëria. Pikërisht në periudhën kur andartët grek hynë në territorin shqiptar duke bërë masakra njerëzore ndaj popullsisë civile të pambrojtur, Bahriu luftoi kundër tyre dhe fare pranë tij mbeti I vrarë shoqëruesi që Bahriu kishte si nën prefekt. Pas kësaj, për të mos rënë në duart e andartëve grek, Bahriu emigroi për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pasi kishte pasaportë të rregullt amerikane. Aty në dhe të huaj që aso kohë dhe më pas do të bëhej streha e shumë shqiptarve, që për shumë arsye ishin të detyruar ta braktisnin Athën, Bahriu aderoi në rrethet patriotike të shqiptarve, që ishin të organizuar në shoqërinë panshqiptare. Vatra, ku drejtuesit e saj I besuan detyrën e drejtorit të gazetës së saj, dielli, me qendër në Boston, duke e drejtuar atë organ që u bë streha e shumë intelektualve patriot shqiptar, deri në vitin 1919. Deputet në parlamentin e parë dhe asamblisë.
në përfundimin e luftës së parë botërore, apo siç quhej në atë kohë lufta e madhe, Bahriu do të kthehej në Adve, duke u rifutur në jetën politike administrative të vendit dhe në pranverën e vitit 1921. Pasi kishte drejtuar për disa kohë gazetën përparimtare Shekulli, duke qenë vetë një nga editorialistët kryesor të saj, ai kandidoi si deputet i Gjirokastrës dhe fitoi në zgjedhjet e para parlamentare, që u zhvilluan më 21 prill të atij viti. Po kështu 2-3 vite më vonë, më 1923, ai zgjidhet si antar i kuvendit kushtetues, Asambleja Parlamentare, dhe në atë parlament, ai u rreshtua për krah grupit që udhëhiqej nga Fanoli. Nisur nga ky shkak, në fundin e vitit 1924, me rikthimin e Zogut në pushtet, Bahriu mari me disa nga miqtë e tij, ish deputet, si Sefi Vllamasi, Koltromara, Sheh Karbunara, etj. U larguan nga Shqipëria dhe u vendos si emigrant politik në Bari të Italisë, ku ishte epiqendra e emigracionit antizogist të gjithë gadishullit Apenin. Në atë qytet ku Bahriu ishte një ndër eksponentët kryesor antizogist, ai do të qëndronte 15 vjet gjatë gjithë periudhës së monarkisë së Zogut dhe ai ishte një nga njerëzit më kryesor të organizatës nacionaliste Bashkimi Kombëtar, që u formua prej emigrantëve antizogist. Në prag të pushtimit të Shqipërisë në prillin e vitit 1939, Bahriu ishte një nga ata emigrantë që i u përgjigj pozitivisht letrës që mbreti Zog i u dërgoi të gjithë patriotëve dhe emigracionit politik shqiptar që ndodheshin jashtë Shqipërisë, në Europë dhe Amerikë, për t'u kthyer në Adve dhe për t'i bërë ballë rrezikut që po i kanosej. Kthimi në Shqipëri në 30-ën dhe themelues i ballit kombëtar. Pas kthimit në Shqipëri në vitin 1939, Bahriu do të bashkohej me disa nga miqtë e tij të dikurshëm, si Mithat Frashëri, Hasan Dosti, Koltromara, Ali Kylcyra, Faik Çuku, etj. Të cilët do të formonin organizatën nacionaliste Balli Kombëtar. Ajo organizatë nacionaliste do të krijohej vetëm pak ditë pas pushtimit të Shqipërisë nga Italia fashiste dhe do të funksiononte si një komitet i fshehtë. Më 5 dhjetor të vitit 1939, Bahriu u emërua në funksionin e antarit të Këshillit të Lartë të Shtetit, detyrë të cilën e mbajti deri ditën që ai u caktua si ministër i punëve të jashtme në qeverinë e kryesuar nga Recep Mitrovica në vitin 1944. Si një intelektual i formuar dhe erudit me një kulturë të gjerë, njohës i shkëlqyer i disa gjuhëve të huaja, anglisht, frëngjisht, italisht dhe turqisht. Bahriu shikon të më të interesave politike të qastit dhe njohurit e ti a i kishte vënë në shërbim të qështjes komptare shqiptare që kur ishte në Boston si drejtor edituesi i gazetës Djeli. Nga ky kontekst, gjatë gjithë periudhës së pushtimit të vendit, 1939-1944, Bahriu spikati si një nga intelektualet dhe politikanët më nëzët të asaj kohe dhe si një nga krerët kryesor të organizatës nacionaliste Balli Kombëtar, Bahriu ndikoi që ai formacion politik të prirë nga idetë e ideologut francez Edouard Herriot, që ishte ideologu më i madhi i Partisë Radikal Socialiste, më e madhja parti e qendrës së asaj kohe në Europë. Që nga viti 1939 të pas kthimit nga Italia, Bahriu nuk shkoi më në qytetin e tij të lindjes në Gjirokastër, por ishte vendosur në Tiranë së bashku me familjen e tij, bashkëshorten Fahrie Hoxha Omari, me të cilën ishin martuar që në vitin 1923 dhe 2 djemë, Luanin dhe Fatosin. Fahrie Hoxha ishte e motra e Enver Hoxhës, me të cilin Bahriu kishte marrë dhënje fare normale dhe e kishte ndihmuar atë me të holla gjatë periudhës që ai ishte me studime në Francë në fillimin e viteve 30-të, si dhe e kishte pritur disa herë në shtëpinë e tij në Bari të Italisë ku Enveri shkonte jo rrallë. Shtëpia e Omarit të Mulletët, bazë e Enverit dhe ballistëve. Misin me kunatin e ti, Enver Hoxhën, i cili nga nëntori i vitit 1941 ishte bërë kreu i Partisë Komuniste të Shqipërisë, Bahriu e vazhdoi krejt normalisht edhe gjatë gjithë periudhës së pushtimit deri aty nga viti 1943 dhe Enveri shkonte normalisht tek e motra dhe kunati i ti që banonin në një shtëpi me qira, fare pranë pazarit të ri, që Bahriu ja kishte marrë mikut të ti, Qazim Mulletit, që aso kohë ishte në funksionin e prefektit të Tiranës.
Në atë shtëpi vinin të gjithë krerët e ballit kombëtar, si Mithat Frashëri, Hasan Dosti, Koltromara Etje. Që ishin edhe miq të ngushtë të Bahriut, si dhe Ember Hoxha që ishte si shtëpis aty dhe në katin përdhes, a I priste disa nga krerët kryesor të luftës dhe partisë komuniste, si Drurimer Dishnicën, Nako Spiron, Ramize Gjebren. Masar Shehun, etje, të cilët shumë herë strehoheshin në atë bazë ku priteshin si miq nga I zoti I shtëpisë. Kjo gjë, pra frekuentimi që Emberi do t'i bën të shtëpisë së motrës dhe kunatit të ti, si ilegal, do të vazhdon të deri aty nga filimi I pramberës së vitit 1923, kur marrëdhëniet e raportet në mes krerëve kryesor të ballit kombëtar dhe atyre të partisë komuniste shqiptare do të ashpërsoheshin shumë dhe në atë kohë Emberi do të largohej përfundimisht duke mos shkelur më aty. Bashkë me Emberin nga ajo shtëpi do të largoheshin edhe disa nga miqtë e Bahriut, si Drurimer Dishnica, Nako Spiro Eti, bashkëpunëtor të ngushtë të Ember Hoxhës të cilat ishin gjithashtu dhe në funksione drejtuese në Partinë Komuniste dhe Frontin Demokratik që kryesoi prej saj. Si duket rrugët e tyre këtu do të ndaheshin një herë për gjithmonë, pasi ato kishin marrë drejtime të tjera për të mos u takuar kur më me njëri tjetrin. Kështu, aty nga koriku I vitit 1923, pas një sinjalizimi që mori Bahriu nga disa miqtë të tij, thuhet nga Qazim Mulleti se ai ishte në një listë emrash që SI, Shërbimi Informativ Ushtarak Italian. Se ai do të arrestohej prej tyre, Bahriu largohet fshehurazi nga Tirana dhe me sugjerimin e Mithat Frashërit, ai shkon në qytetin e Gjirokastrës ku aktivizohet me organizatën nacionaliste Balli Kombëtar. Dhe së bashku me Ali Këlcyrën dhe Fajk Qukun, vijen në drejtim të asaj organizate duke. Rakorduar punët dhe veprimtarinë e saj në të gjithë jugun e Shqipërisë. Në shtatorin e ati viti, pas kapitulimit të ushtrisë italiane dhe hyrjes së forcave partizane në qytetin e Gjirokastrës, të cilat bën disa reprezalje në për shtëpit dhe familjet e elementëve nacionalist të ballit kombëtar. Duke ekzekutuar dhe disa prej tyre, Bahriu mundi të fshihej pasi e parandjeu rrezikun që po I kanosej. Pas largimit të partizanëve nga qyteti I Gjirokastrës ku hynë forcat gjermane, Bahriu mundi që të largohej fshehurazi që andej dhe shkoj në zonën e Delvinës, nga ku më pas nëpërmjet rrugës së Bregdetit u kthye për në Tiranë. Rrugës, në afërsi të Vunojt, a I bje në një prit partizane që ishte organizuar me urdhër për ta vrarë, nga e cila mundi që të shpëton të duke u plagosur jo lehtë në këmbë. Në Tiranë, Bahriu u vendos përsëri në shtëpinë e Mulletëve ku vazhdon të ishte me qera familja e ti, bashkëshortja, Fahria me dy djemë, Luanin dhe Fatosin. Bahriu pranon postin e ministrit të jashtëm. Më datën 8 shkurt të vitit 1924, pas kërkesës së kreut të ballit kombëtar, Mithat Frashërit, Bahriu Mari pranoi që të merrte pjesë në qeverinë e kryesuar nga kryeministri Recep Mitrovica, duke marrë postin e ministrit të punëve të jashtme në atë kabinet. Në atë funksion, Omari qëndroi 3-4 muaj dhe gjatë gjithë asaj kohe ai nuk I shkputi lidhjet me disa nga krerët kryesor të Frontit Demokratik që udhëhiqej nga kunati I tij, si Shefqet Beja, Muharem Vllamasi, të cilët vinin pa gjë të keqe dhe pa asnjë lloj frike në shtëpinë e tij, edhe pse ajo ndodhej përballë asaj të prefektit të Tiranës, Qazim Mulletit. 3 muaj pasi kishte dal nga qeveria Mitrovica duke dhënë dorëheqjen në shtatorin e vitit 1924, miku I ngushtë I tij, Qazim Mulleti, I cili gjithashtu kishte dhënë dorëheqjen nga funksioni I prefektit të Tiranës, I propozoi që të dy së bashku të largoheshin nga Tirana dhe Shqipëria gjithashtu, pasi siç po shihej, triumfi I forcave partizane të Ember Hoxhës ishte punditësh. Bahriu e refuzoi ofertën e mikut të tij për disa arsye, ku, pas asaj që ai tashmë ishte I lodhur nga emigracioni I gjatë 15 vjeçar dhe tjetra, ndoshta dhe më kryesorja, ishte ajo që partizanët që do të vinin në pushtet, do të kryesoheshin prej kunatit të tij, Ember Hoxhës, që tashmë ishte konsoliduar në krye të Partisë Komuniste dhe Ushtrisë Nacional Lirimtare gjithashtu. Dhe ai nuk kishte pse të ndiejë I rrezikuar prej tyre, pasi e ndjente veten krejt të pastër dhe gjatë gjithë jetës së tij, që nga koha e shpallja e pavarësisë në 1912 në emigracion në SBA-s, duke drejtuar
Dielin në emigracionin 15 vjeçar si antizogist në krye të organizatës nacionaliste Balli Kombëtar, si dhe ato 3-4 muaj si antar kabineti I qeverisë Mitrovica, ai kishte punuar vetëm për të mirën e Shqipërisë. Lidhur me propozimin për t'u larguar nga Shqipëria në nëntorin e 1944, familja e Luan Omarit ka një version tjetër, duke dëshmuar se ka qenë miku I tij. Behi Pruna dhe jo Qazim Mulleti ai që I sugjeroi të arratisej. Lidhur me këtë, sipas SNI-s. Donika Omari, Bahriu I ka thënë Fahries që e nxiste të iknin, kam qenë gjithë jetën demokrat I ndershëm. Të më gjej, ç'të më gjej. Mbeta gjithë jetën me plaçka në krah. Por parashikimi që bënte Bahriu nuk ishte thënë që të dilte ashtu siç ai e mendonte, pasi aty nga fillimi I muajit nëntor të atij viti. Kur ende forcat gjermane nuk ishin larguar nga Tirana dhe ato partizane kontrollonin vetëm rrethinat e Tiranës dhe shtabi I tyre që ishte caktuar për të drejtuar luftimet për çlirimin e kryeqytetit ishte vendosur në fshatin Prisk. Një skuadër partizanësh trokiti në orët e vona në portën kryesore të shtëpin ku banonte Bahriu, duke përsëritur refrenin e "Njohur do të vini me ne në komandë, sa për një sqarim." Gjë të cilën ata kishin përsëritur gjithë ato ditë, kudo ku shkonin sipas listë që u kishte ardhur nga komanda e tyre. Emveri, edhe Bahriu si të tjerët. Për disa muaj, deri nga marsi I vitit 1945, Bahriu u mbajti izoluar në burgun e vjetër të Tiranës, te Mine Peza, ku ndodheshin të arrestuar edhe shumë nga miqtë e tij, si ish kryeministra, ministra. Deputet, prefekt, kryetar bashkish, ushtarak dhe funksionar të tjerë të lartë që kishin shërbyer që nga qeveria e Ismail Qemalit, e monarkisë së mbretit, Zog, e deri ajo në pushtimin gjerman të kryesuar prej Ibrahim Bey Biçakull. Gjatë asaj kohë që ishte në atë burg, atë e vizitonin her pas here dhe familja e ti, bashkëshortja, Fahria, Medialin, Fatosin, Luanin në atë kohë ishte në radhët partizane. Dhe në një nga ditët e para të janarit të vitit 1945, bashkë me Fahrien shkoi për të atakuar edhe nusja e kunatit të tij, Emberit, Nejmie Xhunglini, e cila sipas zakonit Gjirokastrit, po I dërgonte kunatit të bashkëshortit të saj, llokumet e dasmës për ta qerasur. Sipas dëshmive publike që na ka dhënë Xhemal Ali Mehmeti, ish eksponent e rinisë së Ballit Kombëtar, që aso kohë ka qenë në një qeli me Omarin dhe të tjerë miqtë të ngushtë të tij. Bahriu nuk donte t'i merrte llokumet që ia ofroi Nexhmia në sportelin e dhomës së takimeve, por pasi nguli këmbë miku I tij I ngushtë, Koltromara, që Bahriu nuk ia prishte kurrë, ai I pranoi ato. Por familja e Luan Omarit e mohon që Nexhmi Hoxha të ketë shkuar në burg për të takuar Bahriun dhe për t'i dhënë dhuratat e dasmës të familjes së saj, Nexhmies. Sipas SNI-s. Donika Omari ka qenë Fahria që ka shkuar në burg me dhuratat e dasmës të familjes së Nexhmies dhe Bahriu fillimisht nuk ka dashur t'i pranonte ato, por ka ndërhyrë miku I tij I ngushtë, Koltromora, që I ka thënë: "Dale Bahri, se nesëve, jemi harbudh." Gjyqi special I kryesuar nga kryetari, General Lejtnant, Koci Xoxe, me antar, Halim Budo, Gaqo Floqi, Tr. Medar Shtylla, Faik Shehu, Beqir Baluku, Bilbil Klosi e Gjon Banushi dhe prokuror, Bedri Spahiun, I cili filloi në muajin mars dhe që zgjati rreth 43 ditë me seancat të pandërprera. Më datën 12 prill 1945 dha vendimin të cilin e lexoi kryetari, General Lejtnant, Koci Xoxe. Nga 60 të pandehur që ishin në bankën e të akuzuarit, 17 prej tyre u dënuan me vdekje, me pushkatim, ndërsa të tjerët me burgime të rënda dhe një ndër ta ishte dhe Bahri Omari. Fahria, lutje zyrtare t'i fali jeta Bahriu. Dënimi me vdekje I Bahri Omarit bëri bujë të madhe aso kohë dhe aq më shumë ajo gjë ishte e papritur dhe nga motra e Enverit, e cila menjëherë pas vendimit shkoi takoj të vëllan në vilën e tij. Duke I kërkuar që t'ja falte jetën Bahriut dhe ai të paktën të dënohej 25 vjet burg, apo qof dhe me burgim të përjetshëm. Në ato pak minuta që Emberi e priti motrën e tij në këmbë, I tha asaj që ai nuk kishte asgjë në dorë, pasi ai ishte gjykuar nga gjyqi I popullit që kishte dhënë dënimet e merituara për armiqtë e popullit.
ndërsa Fahria nuk po u besonte veshëve me ato fjalë që dëgjonte nga goja e vëllait të cilat i ranë si bomb, me lodh në sy, i kërkoj të vëllait se ku mund të përplasej për atë gjë. Dhe më shumë për ta larguar, Emberi i tha se ajo mund të bënte një lutje dhe atë t'ja dërgon të zyrtarisht me posë, këshillit të përgjithshëm antifashist nacional qirimtar, si që ishte ligji dhe të priste përgjigje nga organet kompetente. Me një farë shpresë, Fahria u nda nga vëllai i saj dhe me njëherë shkoj në shtëpinë e saj, duke shkruar lutjen ku thuaj. The Philip. Tiran më 13 prill 1925. Kryesis së këshillit të përgjithshëm antifashist në QL. Tiran. E nënshkruara Fahri Omari, e shoqja e të dënuarit, Bahri Omari kam derin t'ju lutem me zëmrën e plasun, të një gruaj të disponu për faljen e burit tim Bahriut, tu e më shirue me anë këmbimit të dënimit kapital në burgim qoft edhe të përjetëshëm. Buri im, si kurse dijet, ka qenë kurdoher një patriot i mirë që ka ba sakrifica dhe ka pësue vuajtje për vendin tonë. Prandaj, edhe si kur veprat e ti të ma pasme të jenë shumë të randa, e kalumja e ti e ban të meritueshme për një akt më shire. Po edhe si kur buri im të mos ket asnjë merit të kalueme, për ato ndjenja dhimësurie që ka çdo njeri, për dëshpërimin e një bashkëshorteje, lutem për unisisht për shpëtimin e jetës së burit tim. Me nderime. Fahrie Omari. Koci Xoxe, Fahrie, për mua, Bahriu nuk duhet të ishte arrestuar fare. Ndërsa Fahria shkroj letrën dhe e dërgoj me njëherë në post, ajo nuk u mjaftua me aq. Pas kësaj ajo shkoj me njëherë tek shtëpia e Kocit Xoxes që ishte ngjitur me Emberin dhe i lutet Kocit që të shikon të mundësin që t'ja falte jetën Bahriu. Koci, pasi e dëgjoj deri në fund, i tha, Fahrie, kush të ka dërguar këtu tek unë? Dhe Fahria ja tregoj se atë e kishte dërguar Emberi, duke i thënë se nuk kishte se çfarë të bënte për Bahriun, prandaj ajo atë gjë mund ta bisedonte më mirë me Kocin ose Bedriun. Koci, tepër i habitur për ato çka po i thoshte Fahira, pa e mbaruar mirë fjalën ajo, e ndërpreu duke i thënë, Fahrie, po të ishte për mua dhe Bedriun, Bahriu nuk duhej të ishte arrestuar fare dhe jo më të pushkatohej. Por ne kemi zbatuar urdhrat e partisë dhe ti e lodhur kot që ke ardhur tek unë. Këtë gjë, pra takimin e Fahries me Koci Xoxen dhe gjithë bisedën në mes tyre, na e ka konfirmuar publikisht në fillimin e viteve në 90 të autorit të këtij shkrimi, bashkëshortja e Koci Xoxes, Sofia, në prani të djemve të saj, Gencit dhe Fatosit tek shtëpia e tyre afër rrugës së Kavajës. Lidhur me tratativat e Fahrie Omarit për t'i shpëtuar jetën bashkëshortit të saj, Bahriut, familja e Luan Omarit nuk e konfirmon versionin që Fahria të ketë shkuar të kivëllaj, Emberi për t'ju lutur që t'a shpëton të atë nga plumbi, por si pas dëshmis së zëniju. Donika Omari, Fahria, për atë gjë ka shkuar vetëm të kbedri Spahiu. Po kështu si pas familjes Omari, Fahrien e kanë zitur avokati, Suat Aslani, që ajo t'i dërgon të një letër misionit anglo-amerikan dhe ajo e dërgoja të letër, por nuk dihet nëse mori përgjigje prej tyre. Dëshmia e Bedri Spahiut, Emberi më tha se po nuk vrava atë, zvras do të tjerët. Lidhur me pushkatimin e Bahri Omarit në fillimin e viteve në 90 të është prononcuar publikisht në gazetën Republika në vitin 1993 edhe ish prokurori i gjyqit special Bedri Spahiu, i cili nga vitin 1955, kur u godit nga Enver Hoxha, e kaloi jetën në burgjet politike dhe në internim deri në vitin 1991. Lidhur me dënimin dhe pushkatimin e Bahri Omarit, në mes të tjerash ka shkruar, e di nga shumë vetë se unë si prokurori ati gjyqi jam akuzuar se kam pushkatuar edhe Bahri Omarin, por e vërteta qëndron kështu. Unë e pranoj se edhe 1000 herë të tjera po të ngjallej Bahri Omari, po të isha prokuror, 1000 herë do të pushkatoja me kënaqësinë më të madhe edhe pa urdhrin e Enver Hoxhës, por për hir të së vërtetës unë i thash Emberit se Bahriu nuk mund të pushkatonte, pasi ai ishte burri i motrës së tij dhe se e kishte strehuar në shtëpinë e tij në kohën kur Emberi ishte në Tiranë. Bedri, më tha Emberi, unë po nuk pushkatova Bahrin nuk vras do të tjerët. Fjalët e Bahriut para pushkatimit.
Më datën 14 prill 1925-ës, vetëm një ditë pas letrës që Fahrie Omari kishte dërguar në adresë të Këshillit të Përgjithshëm Antifashist Nacional Flirimtar dhe bisedës që kishte bërë me Koci Xoxe, një makinë ushtarake e rrethuar me shumë roje partizane, në orët e pasdites mori rrugën për në drejtim të anës veri lindore të kryeqytetit, diku në një vend që quhet Kodra e Priftit, që ishte paracaktuar për ekzekutimin e 17 të dënuarve me vdekje nga gjyqi special. Si pas ligjit, aty në ato momente duhet të ishte prezent edhe prokurori, i cili duhet të ndishte deri në fund zbatimin e vendimit të gjykatës. Pasi të 17 të dënuarve ju kërkua fjala e fundit dhe komandanti i togës së pushkatimit ju kërkoi atyre që të ktheheshin me shpinë pasi do jepte komandën, zjarr, vetëm njëri prej tyre pranoi të kthehej. Ai ishte Bahriu Omari i cili ju tha, mos ktheni shpinat nga tytat e armëve, ashtu vriten vetëm armiqt, ne s'jemi armiqt dhe këtë do ta vërtetoj historia. Këto ishin fjalet e fundit që tha Bahriu Omari para vdekjes, të cilat i ka shkruar në kujtimet e tij vet ish prokurori Bedri Spahiu, që mori pjesë në ekzekutimin e atyre 17 të dënuarve me vdekje atë pasdite të 14 prillit 1925-s.